Mirëmbrëma. Ky watching e sotëm është plot charm. Kjo është nuanca e festave në fakt. Nuk e them pa qëllim sepse të ftuarat e mia sot janë të tilla, plot charm. Jan vajza të ekranit. Floriana Garo është një vajzë ekrani, mjaft e njohur për publikun. Mirëmbrëma, dhe mirë se erdhët në watching. Faleminderit për ftesën. Lori Haxhiu, mirëmbrëma. Gjithashtu një vajzë e njohur e ekranit. Mirësevgjë. Watching sot e bashkëdrejtoj me Anjeza Maj. Sigurisht që vajza jon e shtëpisë nuk mund na mungonte. Drejton Hit Lane në Agon Channel, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjej. Sa po hyra mendova kur është publiku, kur është publiku se nuk jam mësuar ndonjëherë të flas në ambiente. Ne do jemi ne do jemi gjithashtu publiku yt. Do të shërbejmë publik për çdo njërin prej jush. Që t'ju vlerësojmë, sepse zakonisht thuhet, vajza të bukura, shumë të bukura. Është kjo Floriana që vlerësohet zakonisht kur një vajzë, le të themi, merret, përthithet në ekran. Shka, nuk duhet vlerësuar kjo, po kjo vlerësohet. Është një pikë e fortë që e kanë femrat e ekranit. Sa më pëlqen ky sinqeriteti. Shiko, unë jam i sinqert, kështu e mendoj. Nuk duhet vlerësuar për mendimin tim sepse bukuria nuk është një arritje e jotja personale, është diçka që të ka falur natyra dhe ti nuk është se je shumë përgjegjëse për këtë gjë. Prandaj duhet investosh në aspekte të tjera të jetës tënde. Dhe tek inteligjenca, tek bagazhi intelektual, tek gjitha këto gjëra. Bukuria është thjesht shfrytëzoje nëse e ke. Edhe duket sikur në këtë rast ju e keni më të vështirë, sepse një njerëz që ju shef fillimisht merret me pamjen e jashtme dhe të kompleksona, apo jo Lori? Në fa mënyrë po, sepse pyesin që gjithë kohës për detajet, pyesin për detajet femërore, nuk fokusohen fare tek ajo që ti jep, apo tek përmbajtja, por fokusohen tek pjesa e dukjes edhe të komentojnë më tepër veshjen, se sa temat e ndryshme që ti trajton, apo ato çfarë thua. Kështu që është vërtet që njerëzit janë bërë në përgjithësi si përfaqësorë, nuk kanë lidhje vetëm me vajzat e bukura. Në përgjithësi trendi është i tillë, të jemi më tepër si përfaqësorë, të shohim pamjen e jashtme. Anjeza, me gjitha të, ju keni dhe drejtoni emisionit të suksesshme. Kjo të regon që nuk keni vetëm të bukura. Do më thënë, jeni të bukura, por edhe inteligente. Okej. Të bukur se të bukura dhe inteligente. Të bukura, se do duket si vanitoze që po pranojmë thunë ekran që jemi të bukura, do me thënë. Jo, kjo është dhe ta Floriana që... Këte të publiku, këte e themun, ju kam ftuar për këtë shkak, nuk ju takoj më fare. Madje unë duhet të them që bukuria e kohës së fundit po blihet. Ne të paktën po kushtojmë ca lekë që na ka dhënë Zoti atë bukuri. Si përfaqësor, bukuria pjesë si për okay, televizioni është çështja e imazhit dhe duhet të jesh një imazh i kuruar. Mjafto të jesh i kuruar, të jesh normale në ekran dhe besoj që bëhesh e dashur për publikun. Absolutisht. Po sa sa u vështirëson kjo jetën? Sa u vështirëson kjo gjë jetën juve? Sepse ju përveç se duhet jeni të bukura në ekran, ju duhet jeni të bukura edhe në rrugë. Unë nuk pres që ta shoh as Anjezën, as Florianën, as Lorin diku në një kafe me flokët e kapura kështu, nuk e di. Shiko, është kur them unë jo unë, publiku. Nuk mund të bukuria nëse je në një stil tjetër, që thotë je sportive, je rehat, je komode, prapë njerëz që e rëndësishme komentet. Nuk mungojnë komentet dhe ju të gjuheni në çdo detaj. E rëndësishme është jesh e kuruar. Pra, nëse kujdesesh për lëkurën, për flokët, për thonjt dhe vishesh ndryshe, nuk është të thënë që patjetër je dukesh keq. Sepse ambientet të ndryshme kërkojnë veshje të ndryshme. Jo, nuk e diskutoj, po megjithatë për këto gjëra që përmenda më parë duhet të jem. Unë e ndjej që duhet të jem fundit. Në momentin që përzihen vajzat për në ekran, kushti i parë është aparenca. Shohin, të presin prej saj edhe pastaj nuk ka gjëra të keqe. Apo jo, Anjeza, për gjitha vajzat e ekranit është kjo kusht. E bukur ose jo? Kur je në ekran, e ke sfidën, jashtë dhe brenda do të jesh perfekte. Mirë, por çështja është tek vajzat e bukura ndodh kështu, që ne, kur e shohim, që nga më e bukur në ekran, këtu... A, është të mërshme! Por të po të flasë për anën time personale, me thënë drejtën, mua s'më ka ndihmuar fare bukuria, Menada. Në me thënë, unë e kam pasë shumë vështirë, madje shumë të vështirë të arritë, do me thënë, këtu ku jam. Jam lodhur, jam strapacuar, jam ropatur, se televizioni është tjetër gjë, publiku është gjykuesi më i mirë dhe ju a them, ajo që ndodh brenda televizionit. Ja, kjo është Anjeza. Ajo që ndodh Anjeza për ndryshën e ekranit e televizionit është komplet ndryshe nga ajo që ndodh brenda televizionit.
Absolutisht. Ti perfeksionosh për të dukur sa më mirë në ekran, sepse nuk mund të jesh gjatë gjithkohës si buzëqeshur, nuk mund të jesh gjatë gjithkohës si lumtur. Prapa skenat janë ndryshe. Megjithatë, e rëndësishme është që ti jesh sinqer. A ja vlen ta bësh këtë gjë? Ja vlen, sepse publiku do të të shohë ti të bukur, të lumtur, nuk do t'ja di fare as për vuajtjen e programit, as për streset e tua, nuk do t'ja di, do të shohë vetëm diçka të bukur. Është arkëtim. Unë kuptoj që publiku arrin të dalloj dhe të gjykoj më mirë se kushdo tjetër. Edhe momente që ne nuk jemi dakord shpeshherë me publikun, pse na komentoj kështu se na ndodh tani Facebooku, shikojmë veten tonë sa herë që dalim në ekran, mundësisht ta mbajmë vetë celularin të shikojmë se çfarë po thuhet në Facebook. Dhe mendoj që është publiku që ai gjithmonë gjykon më drejt. Edhe momenti ku ai thotë, "Hënë se s'ishte dalë gjithmonë kështu," arrin ta dalloj, është gjykuesi më i mirë. Po gjykimet që merr janë përgjithsisht Lori, përgjithsisht për pamjen e jashtme. Apo ka filluar gjithsesi për shkak edhe të programeve tuaj që të vlerësojnë. Lori sot shkëlqeu, ishte shumë mirë, bëri një bisedë shumë të mirë, pyetje shumë të mira, ndodh kjo gjë apo? E tash edhe në fillim. Apo Lori kishte veshur sot fustanin e verdhë dhe pjesa e pamjes ndje kishte më të bukur. Diferencon edhe publiku, që thotë nuk është i njëjti. Të paktën në programin e paradites që drejtoi unë, targeti përfshin më tepër zonjat, të cilat janë në shtëpi, edhe dihet se ku fiksohen më tepër zonjat, fiksohen tek pamja jashtë. Megjithsesi, ideja që ne kemi telefonata live, kemi mundësi që të marrim edhe feedbackun e publikut në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse duan s'duan ata nuk shtiren dot. Edhe momenti që vijnë, flasin, komunikojnë edhe janë të ngrohtë, kjo është kënaqësia më e madhe që mund të marrë unë. Sado që mund të shkoj në punë, se punë është tek e fundit, me temperaturë 38-39, dhe patjetër që duhet jem aty, sepse është e përditshme edhe po. Aty pikërisht. Aty duhet të jem ta i kolltuku. Nuk do t'ja di njëri se si jam unë. Njerëzit duan që ti servirësh bukur, sepse tek e fundit ti ke bërë zgjedhjen. Po pse ti? Pse ne i trajtojmë? Çiko, ka edhe një problem Floriana, sepse ne në momentin që fillojmë ne t'i trajtojmë njerëzit si përfaqësor, ato të vazhdojnë të sillen si të tillë. Pse ne tek e fundit kur ndihemi gju? Aha. Nuk po mbjen shqip. Të shfaqemi si të tillë. Shiko, por ai sta mban, kuptohet. Ne nuk do marrim ndonjë shamin dhe të qarim aty, apo nuk thjesht sepse vën kafe, flas se kur ai sta mban, por ai sta mban. Për gjëra të bukura, po. Shiko, unë e thash, është një profesion. Pra në qoftë se ti ndihesh xhu ose down, se si mund ta thuash, nuk është atë, nuk duhet ta transmetosh publikun. Me hënë të keq. Un jam me këtë idenë që publiku mos ta di. Pse duhet ta di? Është diçka e jotja personale. Ti mund të flasësh për këtë në një intervistë, nëse je e ftuar, por në programin tënd absolutisht jo. Dhe për sa i përket faktit që un ndihem shumë krenare nëse emisioni im është i mirë. Pra komentohet emisioni im më shumë se sa un. Patjetër që a është kjo një sfidë e madhe. Kryesisht për ju të treja, sepse kjo është pra njerëzit duan si përfaqen dhe pastaj produkti ndoshta. Shika, unë ndihem shumë e lumtur nëse njerëzit thonë e pat jo vetëm mod sot. Ishte perfekt, ose shumë interesant, ose edhe veshja ime do komentohet, edhe luku im do komentohet. Unë mundohem që t'jem e kujdesshme në çdo gjë, por ama është puna e që ka. Absolutisht, a njerëza ndërkohë nga ana tjetër e ka, është më showgirl në, le themi, në programin e saj, dhe është dyfishme e vështirë, kam përshtypjen që të tregosh se çfarë produkti ti sjell aty, ti ke shumë të ftuar, por duke si kur fokusi është tek kërcimi, tek performanca, e Anjezës, si ja bën ti që të menaxhosh që në fund të ditës të themi që kjo gjë ka produkt, sigurisht. Më pëlqen që ta shoh dhe Anjezën duke kërcyer, apo jo? Anjeza kërcen bukur tek e fundit. Nga eksperiencat e mëparshme kam mësuar diçka. Unë mundohem që në emisionin tim ta tregoj veten ashtu siç jam. Mua po më vure pak muzik, unë shpërthej. Domethënë kudo që të jem, edhe po të jem pak e mërzitur, e humbas dhe e kam muzikën pjesën e jetës. Por shpesh herë më ka ndodhur për shumë, në emisionin e radhës
nuk isha në formë shumë të mirë dhe thash, nuk jam në humor sot. Thash, më ka ndodhur muaj, u ka ndodhur, dua të pi sot në emision dhe kam filluar kam pirë gjatë gjithë emisionit që unë të vija, sepse domethënë dhe unë vetë nuk ndihesha mirë, po ama u përfshiva në atmosferën, por I thash publikut në një farë mënyrë që unë sot nuk jam mirë, dhe përshëndes të gjithë ata që nuk ndihen mirë. Shikoj, për sa kohë, për sa kohë. Ne prandaj po bëj një shtëpi, prandaj po them, është një herë sinqeriteti domosdoshëm, I nevojshëm. Po bëj një shtëpi, sepse e bënda ajo dua të bëj qef edhe kur punoj. Do të thënë jam munduar që her pas herë. Kjo është fakt. Shikoj, për sa kohë njerëzit e pëlqejnë emisionin e Anjes, ajo duhet ndjehet e përmbushur apo jo. Shumë e përmbushur, kështu që kam përshtypjen që ndryshe nga gjërat e tjera që kam bërë, sepse e kam provuar veten në shumë hapësira të tjera, po kuptoj që gjëja që un bëj më natyrale, që jam më e thjeshtë, që nuk ri mirë, je, kështu domethënë jam më ka ndryshuar komplet. Absolutisht. Edhe imazhin në publik. Kjo është e domosdoshme që në qoftë se sigurisht se cili ti i vesh ta dhe Floriana absolutisht sepse janë është etik televizionit, do të thotë. Po kamera ndizet drita e kuqe, nuk e ç't bësh, domethënë do ndryshosh edhe Me që një pas dhe një moment vështirësie, kam ide se publiku e mirë kupton. Dhe e do, e pëlqen atë, sepse është njerëzore. Nuk mund t'jesh totalisht falcon, edhe në ekran. Dhe ta falë më kollaj ty, se thot që kjo është një bukur. Ja, për shumë, nuk kam ide ajo. Nuk kam ndodhur që unë kam qenë smurë kur prezentoja festivalin. Dhe isha me zë të ngjirur, edhe publiku si kur e ndjen dhe atë vuajtjen ti me për trupiste më fort. Po, jetë e kuraj, edhe kjo është gjë shumë e bukur. Pa haruar pastaj që nuk duhet hedhim poshtë edhe punën e një stafi të tërë, sepse produkti që del, pa tjetër që prezentohet prej nesh, por janë shumë persona pas të cilët punojnë fort edhe duan që dalin më e mirë aty. Absolutisht. Absolutisht, po ajo që më intereson mua është momenti i përzgjedhjes të treja juve për të futur në televizion. Kush ka qenë, kush të zgjodhi ty? Shiko, kush të pa ty, kush të solli ty? Historia ime ka qenë, tërsisht e rastësishme. Unë bëra një reklam për Eagle Mobile, Eagle Mobile më pëlqeu. Reklam ndërko. Jo, pra një reklam, rastësisht shkova, do më thënë, më pëlqeu. Nuk e përmëndi më, nuk e përmëndi më kompanjë. Në basë kësaj, po, në basë marketingu. Jo, nuk ishte e qëllimshme, nuk ishte e qëllimshme. Në basë kësaj, pastaj filluan këto përzgjedhjet e tjera për drejtuar fillimisht motin dhe pastaj emisionin tim. Por, pa dyshim që ka qenë pamja jashtëme. Ka qenë vendimtare, por sigurisht që ka plot vajza të bukura që nuk janë inteligjente dhe për të shkaqën dhëmbëra. Duhet dishta justifikosh bukurinë dhe me punë arrijet. Në qoftë se je zonja për të arritur, do arrit. Një trampolin që përdorin vajzat, jo vetëm këtu në Shqipëri, në gjithë botën, për të qenë në pjesë televizionit, janë konkurset e bukurisë. Jo në pak raste, mua modestisht e them, Lori, ke marrë pjesë, ke qenë mis, kur ke konkuruar, në qëfar viti? I them, jo, s'kam qenë kur. Nuk e përmbush kushtet, po jo, si ka mundësi, sepse duket si kur kjo pjesa e pamjes edhe së fundmi për fatë keqë është komercializuar, të hynë në punë, që ti të zësh vënd në një ekran edhe aq duhet. Po kështu të stërvit edhe mami në shpita zëmë, se thot je vajzë e bukur, duhet dalësh në ekran. Mama të sot të qojnë në shumë kurse, është që baleti. Duhet theksuar fakti që sa do glamur mund të duket, prap ka dhe ato vështirësit dhe problemet e veta. Shpeshherë vajzat e bukra parajykohen. Dhe nuk lejohen që të bëjnë gjëra më serioze se pretendojnë që të bëjnë, sepse kanë këtë parajykimi që vajzë e bukur nuk ka thelb më shumë. A njëzë, njëzë të të njohin vërtet se si ti e brënda. Se çfarë kapaciteti ke ti, nuk të japin mundësinë edhe... Kjo është sfid që duhet të i kaluar. Prandaj e kemi pasur dhe shumë të loshme, prandaj e thashtë në filim që unë e kam pasur shumë të loshme dhe shumë të vështirë arritjen. Ja, ti nuk në i tërgove se si hyrë në televizion, po ne duham të adim. Trampolina e Lorit. Është trampolina ime. Ja, po ma se kam tërguar edhe unë se Trampolina e presupozuar. Trampolina ka qenë mis. Figurisht, për prandaj dhe trampolina e presupozuar e Lorit, ka qenë e vërteta, le temi... Jo e hidhur e njëzës. E vërteta dhe... Qëlloj. Më dhe të trampolina e misit, më dele dhe mami në sfond. Unë kam që një vajzë që komplet qip qumi dhe nuk dhja as tecja. Së të kisha fare paresysh, gjithësësi. Nuk dhja fare tecja. Edhe ka qenë një me më që insiston të, po shko ke këto kurse, tani të mësosh tecja që ti është pak femër. Unë gjithmonë me quna, shkollë, dhe vendosa të shkoja në mis. Aty,
edhe antërsyshme. Edhe nuk të doli, ka i shkeni shumë dhe sigurisht që pareqitin në misin e kam përdorë më pas për të qënë pjesë të televizionit. Kam luajtur teatrë sepse vetëve tiju edhe drejtuesit e televizionëve, regjizoreve shkojnë tek kompanitë e modeleve, tek gocat e bukra janë dhe vetë ata që kërkojnë imazhin e bukur për televizionet e tyre. Ndërsa unë kam pasur histori tjetër, Anjeza, nuk e di, Floriana filloi me reklam, te fillova me misin, ndërsa unë e kërkova vet. Trokita në përdyer, nuk e di, ta lësh përgjysëm? Jo, s'ka gjë. Okej. Trokita vet sepse kisha fiksim që e vogël. Nëse prindrit e mi shihnin gjithmonë tek unë atë modelin e një vajze serioze që duhet mësonte e që dilte me nota të shkëlqyera që shkoi deri në fund shkollës mesme kjo, thash tani erdhi momenti që të bëj një gjë për veten time dhe ajo që do bëj është të shkoj trokas në dyert të një televizioni që ishte shumë i vogël në atë kohë, por që mua të hapi shumë çka. Shumë dyert të tjera më vonë, edhe më vjen mirë për faktin që shkallët janë gjitur dal nga dal, sepse vetëm kështu, duke e përjetuar gjithçka në lëkurën tënde, duke u rritur gradualisht në profesion, atëherë ke mundësi që të flasësh, siç po flasim sot. Vetëm kështu ti thua që, okay, unë jam mirënjohës të gjithë njerëzve që më kanë ndihmuar, po tek e fundit e kam kërkuar vetë sepse e dua shumë. Absolutisht kam investuar vetë. Mm-hmm. A ka ndonjë ditë kur vajzat e bukura të ekraneve mendojnë nuk dua të punoj më në televizion, ma shpif. Ka menduar unë. Të punoj në televizion për hir të lloj-lloj intrigave, lloj-lloj... Na kape pik në dorë. Hajde, rrëfeoni. Unë mund të them këtë, unë nuk e kam... Mos u trego diplomate, Floriana. Nuk po tregojmë diplomate. Floriana, sepse në grim ishe duke në thënë tjetër gjë. Floriana tregojt shumë e sinqerë. Ka pa dyshim shumë intriga. Ka momente që mërzitesh, ka momente që je me shumë humor të keq. Megjithatë, dëshira ime për të bërë televizion, të paktën për momentin, po flas, i superon të gjitha këto. Dhe them që e kam këtë dëshirë kaq të madhe, shpresoj dhe uroj që të zgjas, por dua të them dhe këtë. Fakti që unë u futa në televizion dhe zgjodha këtë rrugë, nuk ishte vetëm për të përmbushur ambicjet e mia. Mendoj që televizioni është një mënyrë shumë e mirë për të influencuar sa më shumë njerëz. Pozitivisht, me çfarë ke ti në dorë që të bësh, pse jo? Ja bën tjetrit ditën më të bukur, jep një mendim, jep një ide, jep një model dhe imazh. Është mjet shumë i mirë. Ashtu si të zhbën, si që mund të zhbëj modele televizioni, ashtu mund të prodhoj modele të caktuara, dhe është mirë që ne të mos induktojmë publikut vetëm anën e jashme, përmbajtja është gjithashtu e rëndësishme. Anjeza, kur e ke menduar, pse e ke menduar? Dhe ka të bëj kjo me televizionin tonë? Unë në fakt e kam filluar shumë herët punën në televizion, kam filluar që në vitin 2000. Kam punuar si asistente regjizore, më pas kam pasur emisionet e mia sa do të vogla, por që kam qenë pjesë televizionit dhe kam punuar me njerëz të mëdhenj, me të drejtën. Në një moment kam menduar që të largohem nga televizioni dhe e kam bërë këtë gjë, u largova. Pasi ndjehesha e lodhur, shpeshherë e pavlerësuar, të ndodh edhe në ekran, e dëshpëruar, e provova që të ndryshoj. E provova, por nuk ja dola. Kuptova që unë kisha një jetë të tërë që punoja në televizion, edhe pse më përpara kam luajtur për herë të parë teatr, nuk e haroj asnjëherë fjalët e regjizorit, pra që më tha, mos punon televizion. Mos punon televizion, mos u bëj pjesë e teatrit, sepse aty është një botë me krokodila, një botë e të mëshme. Po gjithkund, është gjithkund. Jo, është vetëm ndoshta këtu është pak më shumë sepse keni parasysh luftë për atë të voglin në fund që duhet të arsyeja pse unë do dalin dhe sa do dalin. Arsyeja pse nuk vazhdova teatrin ishte se më timiduan, edhe nuk e vazhdova teatrin. Zgjodha televizionin të bëhem pjesë e medias. Ka qenë pikërisht media që më timidoi, që shkruaj ti jo mirë. Edhe, domethënë, edhe ja bëjmë gropën vetes, edhe e ngrem, domethënë, është shumë e vështirë kjo puna. Sigurisht, sepse ti zgjedh televizion. Në fund të ditës një profesion nga i cili pavarësisht faktit se mund të ta bëjnë njerëzit të vështirë, ai është profesioni jot dhe ti nuk mund të ngrihesh një ditë të bukur dhe thuash po zhbëj gjithçka për hir të X-it apo jo, absolutisht. Nga lodhja dhe ngjarkesa. Mundet që pasardhësit e tu, për shembull, të instruktosh në televizion, jo. Zgjidhni gjë tjetër. Për shembull, unë e bëj me vajzën time, ku më thot, ma jep çantën se dua të ikin në Agon Channel dia plajme. Jo, Michel, do zgjidhim tjetër gjë. Bësh aka. Vendosa rikthimin dhe e mendova gjatë, duhet bëja një gjë që
unë të isha vetvetja, ti tregoja publikut si ndihem unë dhe kush jam unë, sepse ishim mësuar gjithmonë të shikonin atë vajzën që i prezantonte koncerte me 2-3 fjalë edhe kaq. Ndërsa tani e vërtet po tregoj edhe eksperjenca bën vetëm, ma ka dhënë mundsinë Agon që të bëj atë që. Dhe mira është që e sheh rezultatin në ekran. Kjo është e bukur, domethënë kjo është e bukur e ekranit që rezultati është shumë i bukur. Kjo është pastaj pjesa e më e bukur e televizionit, sepse ka plot megjithatë njerëz që nuk e shohin, nuk e shohin nëpërmjet tjerëve. Pikërisht për këtë rezultatin, doja të thoja. Është mirë që kur disa njerëz nisen në start, të treja ju për shkakun të niseni në start në mënyrë të barabartë dhe pastaj po. Kush prevalon? Është Floriana më mirë, është Anjeza, është Lori më mirë? Te... Por si ja bëni ju që pikërisht në start të niseni njësoj apo ju domosdoshmërisht i merrni të gjitha benefitet se jeni të bukura dhe në start jeni shumë më mirë se gjithë të tjerët dhe për këtë shkak edhe e rrezëlleni? Nuk ndot, nuk besoj se starti është i njëjtë me natë. Vetë fakti që ne kemi hyrë në mënyrat të ndryshme në televizion, tregon se diferencojmë nga njëra tjetra, apo çfarë. Unë them se sukses kanë ata mora spundo nga fjalta e Anjezës, që ta e kam nisur herët, dhe nuk ka cekur vetëm pjesën e ekranit, po ajo ka arritur që të eksperimentojë dhe të futet edhe në ato skutat, edhe te grafika, edhe te montazhi, edhe si asistent regjisore. Pra, i ka prekur tërsisht televizionin. Mjeko, si që janë një të tëra probleme të rëvrimat të televizionet edhe... Kjo ka mirë, ka duan të medaljes. Absolutisht, mund edhe të të shpifi në mënyrë përfundimtarë. Se besoj këto, por ideja ishte që finishi është ai që në qofë se vjen herët, të tregon ty, sepse spari kjo gjë bëhet përveç publikut, pa tjetër, bëhet edhe për vetën, për të marrë një loj satisfakcioni, jo, një loj tesie. Pyetja ime kishte kurse të bënte me mbështetjen që merrni ju, suportin që merrni ju për shkak se jeni të bukura dhe, thot, pronari i televizionit, apo ku diun, drejtori i televizionit, thot, do i investoj më shumë tek Floriana se kam të bukur dhe kjo do më dalë i bukur, dhe ndërkohë, lënë hije si kompeton. Unë doja ta lidhja një çik me qoftë në infrastrukturën që i krijon, qoftë edhe në mundësinë që jep. Ja jep më lehtë mundësinë. Unë doja ta lidhja një çik më shumë me më të mirë se Floriana me historinë time që është e ndryshme nga e Lorit dhe Anjezës, sepse unë kam hyrë në televizion vonë, relativisht vonë, pra jam bërë akoma 3 vjet që unë jam futur në televizion dhe unë jam përmbushur në anë të tjera, pra në sport, në shkollë, kam studuar jashtë, kam jetuar në Amerikë për shumë vite, kam parë dhe jetën atje dhe kur jam kthyer, mbasi isha përmbushur nga të gjitha këto gjëra, zgjodha që të futesha në televizion. Pra nuk isha thjesht një vajzë e bukur, isha një vajzë e bukur që kisha mbaruar dhe shumë mirë universitetin, që kam parë dhe kam punuar në Amerikë. Por jeta e vështirë mund të jetë edhe për një vajzë të mençur. Jetë e vështirë mund të jetë për brenda televizionit, them, brenda televizionit. Jetë e vështirë brenda televizionit, mund të jetë. Absolutisht. Për një vajzë të mençur, për një vajzë të bukur, por ajo kur është vetëm e mençur dhe jo e bukur, mund ta ketë dy fish, më vështirë jetën. Patjetër, prandaj them. Problemi është që në momentin që të kalojnë vitet, ti mos të ndihesh brenda vetes konsumim, që thot të ndihesh e lodhur, të shkosh më përtes, të mos jesh më e para, edhe njerëzit ta evidentojnë këtë. Ja, për shembull, nuk e reflekton fare Anjeza, edhe pse jam për shumë vite që është në ekran, përkundrazi, guxon shkon tek Hit Play, që është një program rinor, super energjik, ajo është i ri, linjën e vetë, është shumë e Anjezës. Po e gjeti vetveten në ekran është perfekt. Si mbrim pikërisht tek ky moment dhe si e gjejmë ne rrugën e tij, duhet të kesh një ide të qartë për atë që do të bësh. Diçka mund të kemi plot. Jo, ne mund të kemi plot nëse je insistues. Dhe nëse punon shumë. Insistues në çkuptim? Insistues në idenë tënde, pra që do që ta përfundosh dhe ta çosh përpara atë ide. Nëse ti je i aftë dhe beson vërtet që je i aftë, eventualisht besoj do të hapen dyert. Mund mos jetë që në fillim, por eventualisht paktën me mua kështu ka ndodhur. Do të gjithmonë. Nëse njeriu është persistent, po, mendoj që po. Në rastin tim ka ndodhur, nuk e di a do të gjithmonë. Mos e shikoni duke u nisur vetëm nga eksperjenca juaj personale. Duhet jemi pak më të gjëra në këtë mbështetje. Ka ndënë mbështetje. Ne duhet ta themi edhe këtë gjë. Që ka pasur njerëz që na kanë dhënë mbështetje. Nuk ka asnjë gjë të keqe ta pranojmë fakti se mund të ketë njerëz që të mbështesin. Mund të ketë vajza shumë më të bukura, mund të ketë vajza shumë më të shkolluara, shumë më të zgjuara. Dhe nuk e është dhënë fati apo mundësia, domethënë ka ndihmuar edhe fati. Është dhe çështje fati, me thënë të drejtën, që ti
ndeshesh në jetë me njerëz që t'i japin dorën. Dhe mua më kanë ndodhur këto njerëz që më kanë dhënë dorën, sigurisht ka pasur edhe nga ata njerëz që më kanë vënë shkelmin gjatë gjithë jetës. Por duhet ta konsideroj që edhe është çështje fati. Shikoj, është çështje, nuk është as bukuria nuk hyn në këtë rast, as profesionalizmi, po të ndihmon dhe fati ndonjëherë. Shiko, po, mund të kesh fatin dhe mund mos kesh gjërat tjera. Mendoj që janë tre... Prapje me fat, rëndësi ka shumë. Janë tre aspekte për mendimin tim. Është puna, është fati dhe është mbështetja nga njerëzit e duhur. Për të arritur. Mund të tingullojnë shumë teorike. E po, si gjemi në televizion njerëzit e duhur? Se njerëzit e duhur nuk janë në kontakt vetëm me Florianën, jo vetëm me Lorin, jo vetëm me Anjezën. Janë në kontakt me shumë njerëz të tjerë. Kush kërkon Menada Zaimi? Edhe fakti që ka. Më falni për provokacionin miqësor, por duhet të kuptoj. Emision politike me Menada Zaimi, emision politike se na ke vënë. Shikoj, nuk është vetëm në televizion, unë hapitem. Kjo s'është vetëm televizion, është edhe politikë, është edhe mjekësi, është edhe. Misioni im sot është të flas shumë me kjo televizion nga edhe komentohet më gjatë. Nëse, jam shumë dakord me Florianën, që puna duhet të qëndrojë në themel të gjithave. Ti mund të jesh shumë talentuar, mund të jesh elokuente, po mund të jesh nga ana tjetër edhe bukur, të kesh se çfarë t'i japësh në ekran, por nëse nuk ke supportin e këtyre personave që i hapin sytë edhe të shohin, edhe tek e fundit këta persona të vinë dhe të thonë që bravo, sot ishe mirë, dhe të nesër më vinë dhe thonë që jo, sot nuk ishe mirë. Kemi nevojë edhe për këto. Absolutisht. Kemi nevojë. Absolutisht. Që ndaj të më përpara që publiku është ai që të thotë, edhe kur të kritikon ai ka pasur shumë të drejtë. Janë edhe ata të cilët janë për kur profesionistë dhe mund të ndodhë që në rastin tuaj të thonë, sot nuk ishe shumë mirë. A e dim, je e bukur, tek e fundit. Jo, është vetëm publiku. Janë edhe kolegët brenda për brenda sepse cekëm pak më përpara çështjen e rrethit. Kjo botë është e ashpër, jo vetëm televizion, po është gjithandej. Ka nevojë që njerëzit të jenë të mirëkuptueshëm, edhe të kenë atë sensin pozitiv kur të del përball në momentin që thotë, qoftë edhe atë mirëmëngjesin te shkallët e televizionit, ta thotë sinqerisht. Në të kundërt, pastaj më mirë t'uli sytë edhe. E kërë gotë! Vajzani! Vajzani, unë ju falenderoj, i datë sharmë, pa diskutim, watching të sotëm, publiku me sigurim danë me mua të njëtin opinion. Na ungullit tani edhe... Jo, jo, tani publiku me siguri e di se nuk kemi të bëjmë vetëm me vajzat bugra, kemi të bëjmë dhe me vajzat të mënqura, dhe kjo është një plus për to, apo jo? Faleminderit. Faleminderit. Natën e mirë. Gëzuar.